Ideja është që kemi krijuar një bazë të dhënave me fëmijët me autizëm në Spitalin Qendror në Shkup, ku kemi gjatë kohës së pandemisë janë incizuar disa video me 11 kandidat dhe në tërsi prej kemi një 73 video dhe me gjatësi të gjatë ku realisht këto fëmijë mbajnë disa seansa të posaçme me ku mendimin e infermierës dhe mendimin e një roboti i cili përdoret shumë, quhet Kaspar, këto mundohen të adaptohen jetës së përditshme, në kuptimin se kishte një studim nga një revistë shkencore në Britani, e cila thonte që fëmijët me autizëm e kanë shumë më lehtë të adaptohen vet robotit se sa urdhrit nga njeriu. Prandaj edhe ki roboti Kaspar është më i famshmi i cili përdoret dhe ai ishte ideja është kështu që roboti vendoset para fëmijëve edhe fëmijët tentojnë ta imitojnë atë se çfarë bën. Në ndërkohë roboti jep instruksione si për shembull lëviz dorën ose si të haj bukë të tjera dhe dhe ideja është që fëmijët t'i binden, apo jo? T'i binden ati, dhe jo vetëm atë, po e tenton t'i mësoj fjalë të reja dhe të tjera, po ideja është që ai është shumë i thjeshtë, që në kuptimin është ka vetëm sy dhe gojë dhe hundën shumë të vogël, më thënë që t'jetë sa më i thjeshtë, mos ngarkohet fëmijën nga ana tjetër. Tani, ku vim ne, kishim këto video, si ta përdorim inteligjencën artificiale, ishte ideja e parë. Dhe njëjtën kohë, një moment i rëndësishëm është se fëmijët kanë edhe një smartwatch, i cili dërgon të dhëna për në kohë reale, se si sa është, për shembull, rrahja e zemrës, si është temperatura e këto tjerët, biosignalet bazike. Dhe ne kemi marrë videot, kemi marrë edhe të dhënat nga këto smartwatch dhe kemi arritur që të trajnojmë një model, një algoritëm, i cili në të ardhmen do i ndihmoj jo vetëm infermierëve, por jo edhe prindërve, edhe mësuesve të tjerë, të cilët ballafaqohen me kështu gjëra, që ti tregojnë në kohë reale si po ndjehet vetë fëmiu. Interesant. Kur derisa po e bën një veprim të caktuar, a është i lumtur, a është nervos, domethënë si gjendja emocionale. Ne kemi 7 deri tani kemi identifikuar 7 gjendje emocionale që mund të jetë. Shumicën e kohës normalisht që ato janë të shumë të përmbajtur, për arsye që sfida kryesore në këtë projekt është që ato nuk shprehin shumë emocion, dhe është e vështirë ta vresh apo është nervos apo si është. Mirë po, normalisht inteligjenca artificiale na ka ndihmuar shumë këtu. Në kuptimin kemi përdorur teknika të asaj që quhet computer vision dhe sakt ne mund ta vrejmë se si po ndjehet.